Ju keni ndjekur edhe përmes fleshit informativ me titra, bëhet fjalë për Arbër Çekajin, i cili ka reaguar në seancën e radhës në apelin e posaçëm lidhur me arrestimin e babait të tij. Janë këto pamjet që përcillen nga ana e policisë së shtetit për sa i takon sekuestrimit të 49 kg kokainës si dhe arrestimit të babait të tij. Ne do të lidhemi për më tepër informacion me kolegen Klodiana Lala. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje, Nisida. Në gjykatën e posaçme të apelit kundër korrupsion dhe krimit të organizuar, ditën e sotme ishte planifikuar zhvillimi i seancës gjyqësore kundër Arbër Çekajit dhe dy të pandehurve të tjerë, Donald Tusha dhe Armando Pezaku, të cilët dyshohen si pjesëtarë të një grupi të strukturuar kriminal që trafikuan 613 kg kokainë kolumbiane, e cila u bllokua në fakt në portin e Durrësit në vitin 2018. Por seanca e sotme në gjykatën e posaçme të apelit është shoqëruar me debate të ashpra dhe reagim të ashpër nga ana e të pandehurit kryesor Arbër Çekaj, për faktin se ditën e djeshme është arrestuar babai i tij Selin Çekaj, i cili dyshohet sipas policisë shqiptare për trafikimin e 49 kg kokainë nga Ekuadori në drejtim të Shqipërisë, kokainë e cila u gjetë fshehur në shasinë e kontenierit të mbushur me banane, sasi e cila ishte porositur nga babai i tij Selin Çekaj. Arbër Çekaj ka deklaruar në seancë gjyqësore se klane të caktuara janë të interesuara që familja e tij të përfshihet me çështjet të trafikut të drogës. Ai ka deklaruar se policia e shtetit po mban dy standarde dhe dy qëndrime sa i përket çështjeve hetimore. Ai tha përpara gjykatës se vetë ai u lejua të shkonte, pra nga kërkesa të shkonte tek magazinat e kompanisë në Maminat, ndërkohë që kontenjeri porositur nga babai i tij Selin Çekaj u hap dhe u hap në portin e Durrësit. Çka sipas tij, policia vetë ka qenë interesuar që kontenjeri të mos lejohej të shkonte në destinacionin e duhur, dhe duke ngritur dyshime se policia nuk ka kapur autorët e vërtet të trafikut të 49 kg dhe kokainë, sikurse ka pretenduar edhe në rastin e tij. Ai thotë se babai i tij është njëri i nderuar profesor dhe që kushtesi nuk duhet të jetë në burg për akuzën e trafikut të lëndëve narkotike. Ndërkohë, pas këtij debati të ashpër dhe pas shumë përplasjesh me trupin gjykuese që i ka kërkuar të mos dalë jashtë objektit të gjykimit, Arbër Çekaj me ndihmën e avokatëve të tij ka kërkuar përjashtimin e dy anëtarëve të trupit gjykuese. Për këtë shkak seanca u shtyp për një datë tjetër. Megjithatë, duhet theksuar se dosja ndaj Selin Çekajt, edhe pse në momentet e para si çështje pohetohet nga prokuroria e Durrësit, ka gjasa të mbritur në prokurorinë e posaçme, nëse do zbulohet se bëhet fjalë për një grup të strukturuar kriminal që trafikon droga të forta nga Amerika Latine në drejtim të Shqipërisë. Duhet theksuar që kemi patur edhe më herët raste kur sasitë e drogës janë zëvendësuar në portet e bashkimit të vendeve të bashkimit evropian apo porte të tjera, siç ishte rasti i trafikimit të 137 kg të kokainë që u zëvendësua në Pire të Greqisë me Oriz dhe më pas u lejua dorëzimi kontrolluar. Në rastin e Selin Çekajt kjo nuk ka ndodhur. Megjithatë, duhet parë se si do të vijojnë hetimet dhe nëse realisht do të rezultojë i përfshirë në trafik droge babai Arbër Çekajt, i cili është konsideruar si një nga peshë shkëndhënë të trafikut të kokainës nga Amerika Latine në drejtim të Shqipërisë. Po, Nisida. Po, faleminderit Klodi për informacionin që përsollet drejt për drejt. Faleminderit juve. Ky ishte lajmi më i fundit, do të shkëputemi.